në muze prezentohet kultura materiale dhe kultura shpirtërore e popullit shqiptar, domthonë që reflektohet ndër shekuj. Domthonë këtu fillimisht ne brenda kemi tekstile të ndryshme, domthonë që kanë si punë dore fillimisht që punojnë në ambiente shtëpiake, pastaj kemi edhe vegla domthonë të punuara prej drurit që punojnë në ambiente shtëpiake, vegla të punës, vegla të ushqimit, vegla ndryshme. Kemi veshje tradicionale ndryshme të Kosovës, domethënë të ekspozuara, si dhe disa kemi pjesën e arzëntarisë, domethënë si ka qenë si ma zeje, si ma e rëndësishme. Në vitin 1326-29 këtu janë shtyp monedhat e para që janë gjetë deri më tani, monedhat e para të quajtura gresit e Nova Berda, që ose groshat e Nova Berdës. Do të thotë që qyteti ka qenë aq i avancuar saqë edhe në shtyp monedha, të cilat janë përdorur për tregti, kuptohet. Është karakteristike se në qytetin e Artanës ka jetuar një fis gjerman i njohur me emrin Sas ose Saksonët. Ata kanë orë këtu si punëtor të njohur të minirave edhe përpunimit të metaleve, të zejeve. Kjo ka qenë arsyeja pse ata kanë migru edhe kanë orë këtu. Artana është si qytet karakteristikë se këtu paraqet një pasuri historike, arkeologike, arkitektonike dhe në më thonë multidisciplinare. Këtu kemi një pasuri të tërë edhe objektet të cilat e rrethojnë qytetin e Artanës e dëshmojnë këtë. Në tërsi tërsi, si objekt, është shumë unik dhe shumë mirë dhe ne mendojmë që duhet të hi edhe si objekt në mbrojtje trashëgimisë kulturore. Është shumë unikate dhe është vetëm në rruzullin tokësor dhe si e tillë e bën një pikë referuese apo është një reper i mirë për Kosovë dhe të tjerët edhe mund të tërheqë edhe vizitor, sidomos edhe arkitekt, mirë po edhe persona tjerë që vizitojnë Kosovën, të fotografohen afër këtij objekti i cili ka vlera të madhe për ne. Ky monument jo vetëm që përfaqëson konfesionin fetar të banorëve të qytetit të Prizrenit, por me historinë e vet ngërthen të gjithë të kaluarën nga ndërtimi e gjerë në ditët e sotshme. Xhamia është për shumë gjëra e veçante. Ajo si për kanë ndërtimi, muret e trasha mbi 2 metre, lartësinë, minaren e hollëve të gjatë dhe ka 50 dritare, një kube pothuajse ndër më të mëdhat në qytetin
e Prizrenit dhe në Republikën e Kosovës. Shatërvani është qendra e qytetit e Prizrenit dhe këtu mendohet se është boshti kurrizor I qytetit e Prizrenit nga themelimi I tij diku 500 vjet para Krishtit e gjerë në ditët e sotshme. Është pika qendrore ku I lidh të gjitha pjesët e qytetit dhe pranë tij është ura e gurit e ndërtuar diku në fillim të shekullit 16. Kurse pranë janë punëtoritë e zejeve të ndryshme, kur dihet se qyteti I Prizrenit në shekullin 17 dhe 18 ka pas mbi 120 lloje të zejeve të ndryshme me të cilat ka furnizuar jo vetëm veten qytetin e Prizrenit, rrethinën por shumë dhe më gjerë. Punimet e filigranit të qytetit të Prizrenit kanë qenë të njohura që nga India e gjerë në Lëndër. Në veçanti, zbukurimet e armeve të brezit, armeve solemne të cilat I kanë bajtur pasanikët e mëdhej të Europës dhe të botës. Veoma je zanimljivo da crkva predstavlja arhitektonski spoj između tradicionalne istočne pravoslavne vizantijske tradicije I romaničke tradicije sa Primorija. Tako da manastir Dečani na neki način objedinjuje I povezuje istok I zapad. Ovako dobro sačuvana crkva je velika retkost u današnje vreme. Dakle, nema na celom Balkanu jedne crkve iz tog vremena koja ima toliko sačuvanih fresaka I koja je tako autentično sačuvana kao manastir Dečani. Zato je manastir Dečani zaista jedan zaista unikatan primer I arhitekture, posebno zbog toga što je to živi manastir. Dakle, on nije muzej, dakle, u njemu žive monasi I nastavlja se ona tradicija koja je vekovima postojala I to ljude naročito impresionira. Këtu në shpjell temperatura konstant, plus 16 grad, nuk ndryshon. Mrena në shpjell ka dy lloje kristale, quhen stalagmite dhe stalaktite. Stalagmitet vijnë prej spushtit, stalaktitet prej snaltit. Kështu që 1 mm I tyne rritet shumë ngadalë, 30.000 vite. Shpjella është e vjetër 80 milion vjet, e kanë konstatuar ekspert ndryshëm bos një shtylle më të madhe këtu mrena në shpjell.
Tash jemi venin më të bukur në shpellë. Ky veni këtu quhet Kopshti Dashuris. Ta dy janë Romeo dhe Julieta e prisin takimin në 1.500.000 vjet apo gjysë vjet derisa të bashkohen.